Dikur quheshin narko idiotët që krenoheshin me makina të shpejta, me kalysh tigresh dhe një Kalashnikov AK-47 të florint në mediat sociale. Tani vlezrit Guzman janë shndëruar në figura kyçe të kartelit të dhunshëm të Sinaloas, sipas zyrtarëve të sigurisë. Në janar 2017, disa ditë pas ekstradimit të trafikantit famkeq të drogës, Joaquin El Chapo Guzman nga Meksika në SBA, policat lokal në shtetin e tij të lindjes, Sinaloa, u gjendën nën sulm. Disa u qelluan për vdekje në mes të ditës. Të tjerë u zhdukën dhe nuk u gjetën kur më. Në total, 13 oficer policia u vran apo u zhdukën në muajt që pasuan. Ajo çmenduri ishte vetëm fillimi i ndryshimit të taktikave brenda kartelit Sinaloa të Guzmanit, sipas zyrtarëve të inteligjencës dhe sigurisë. Një ndryshim që sinjalizoi edhe ardhjen e një force të re brenda një prej sindikateve më të fuqishme të drogës, 4 djemve të bosit. Të njohur së bashku si Los Chapitos apo Chapot e Vegjel, 4 vlezre dikur thumboheshin nga kundërshtarët që i konsideronin si idiot të vegjel, që ishin më të shqetësuar për shpalosjen e pasurisë të tyre në Instagram, sesa për punët e pista të zhvendosjes së tonëve të kokainës drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sidoqoftë, vëllezërit rikthyen në jetë një perandori droge, pasi babai i tyre u mbyll pas hekurave në SBA dhe diversifikuan biznesin, duke përqafuar një linjë të re të drogave sintetike. Basti i tyre tek fentanili, një opioid sintetik 50 herë më i fuqishëm se heroina, ndihmoi në lindjen e një epidemie të opioidëve, që i ka vendosur ata drejt për së drejti në shënjestrën e agjentëve amerikanë të antidrogës. Muaj më parë, autoritetet amerikane ngritën akuzat të reja më të gjëra kundër vëllezërve, në padite paraqitura në disa juridiksione. Rritën shpërblimet për informacione që çonin në kapjen e 2 prej vëllezërve në 10 milion dollar për kokë, duke cimentuar kështu statusin e tyre si disa prej lordëve të drogës më të fuqishëm dhe më të shumë kërkuar në botë. Zyrtarët amerikanë portretizuan ata si imazhi dhe fytyra e një helmi që krijon shumë varësi dhe që po vret rreth 200 amerikanë çdo ditë. Qeveria amerikane ka reklamuar shpërblimet e majme për informacione që çojnë në arrestimin e Los Chapitos, djemve të bosit famkeq të kartelit Sinaloa, Joaquin El Chapo Guzman, të akuzuar për trafik droge. Një prej vëllezërve është aktualisht i arrestuar në Meksik, të tjerët mbeten në arreti. Los Chapitos u bën pionier të prodhimit dhe trafikimit të drogës më vdekjeprurse, me të cilën vendi ynë është përballur ndonjëherë, thot Ann Milgram, shefe e administratës amerikane të luftës kundër drogave, DEA, në një konferencë për shtyp në Washington. Ata trashëguan një perandori globale droge dhe bën ato akoma më të egër, më të dhunshme dhe më vdekjeprurse, shton ajo. Thesari amerikan ndërkohë ka vendosur në sanksione një prej vëllezërve, Joaquin Jr., për rolin e tij në rrjetin e fentanilit të Los Chapitos, duke supozuar se ai është i përfshirë në menaxhimin e atyre që njihen edhe si super laboratorët. Tre vëllezërit e tjerë të tij ishin sankcionuar më herët për trafikim narkotikësh. Los Chapitos për të parën herë publikuan një letër publike këtë vit, duke mohuar pretendimet se ata trafikojnë fentanil e duke hedhur poshtë akuzat e bëra nga zyrtarët amerikanë në Washington. Ne nuk kemi prodhuar dhe as nuk kemi shitur kur fentanil apo ndonjë nën produkt të tij. Ne jemi viktima të persekutimit dhe ata na kanë bërë ne kokë turku, shkruanin vëllezërit në letër. Mediat meksikane transmetuan përmbajtjen e letrës më 3 maj bashkë me një intervistë të avokatit të familjes Guzman, Jose Refugio Rodriguez, i cili edhe ja dha mediave dokumentin. Duke mohuar se ata kryesonin kartelin Sinaloa, vëllezërit thanë se trafikantët dhe media kishin shfrytzuar famën e babait të tyre për të implikuar vetë ata në krime për të cilat janë të pafajshëm.
El Chapo po krye ndonimin e tij me burg të përjetshëm në një burg të sigurisë maksimale në Colorado të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mariel Colon Miro, avokate e Guzman në Shtetet e Bashkuara, tha se klienti i saj nuk mund të bënte komente për shkak të masave kufizuese që e ndalojnë ato të flasë për mediat. Katër vëllezërit, dy të lindur nga gruaja e parë El Chapos dhe të tjerë nga një tjetër grua, janë të moshës nga 33 deri në 40 vjeç, sipas Departamentit Amerikan të Drejtësisë. Të udhëhequr nga Ivan, djali më i madh i El Chapos, vëllezërit janë shfaqur si figura kyçe në kartelin Sinaloa, thonë zyrtarët meksikan dhe amerikan të antidrogës. Ndërsa karteli është një konfederatë e fraksioneve të trafikut që bashkëpunojnë për sa i takon logjistikës dhe sigurisë, bloku i Guzmanëve është një shtyllë kryesore e organizatës, thonë zyrtarët, dhe Los Chapitos shumë shpejt e kanë konsoliduar pushtetin brenda grupit. Për të treguar rritjen e kësaj gjenerate të re të narko juniorëve, siç njihen në Meksik fëmijët e trafikantëve të mëdhenj, agjencia e lajmeve Reuters foli me operativ të kartelit Sinaloa. Vizitoi edhe një shtëpi ku pjesëtarët e bandës prodhonin pilula të mbushura me metamfetamin, një tjetër makinë parash kjo. Agjencia e lajmeve po ashtu intervistoi 10 raburime, përfshirë nga agjencitë e rendit të inteligjencës dhe zyrtarë të qeverisë, po ashtu në Meksik dhe SBA, por edhe banorë lokal që kanë qenë dëshmitar të ndryshimit të kupolës. Ngjitja e shpejtë e Los Chapitos, shumë detaje të cilës tregohen për të parën herë, tregon se sa shumë autoritetet mund të kenë nënvlerësuar ishtjen të festave. Një përballje në 2019-ën me ushtrinë meksikane në Culiacán, kryeqytetin e Sinaloas, cementoi vendin e tyre në botën e drogës. Ushtarët kapën Ovidion, më të voglin mes katër vëllezërve dhe më pas e liruan shpejt atë me urdhër të presidentit Meksikës Andrés Manuel López Obrador, pasi ushtarët e kartelit luftuan ashpër me trupat, luftime në të cilat 14 persona u vran, mes tyre disa kalimtarë të pafajshëm. Kjo gjenerat është më e dhunshme, thot një oficer meksikan i policis tashmë në pension në Sinaloa. Më parë ata të merrnin në pyetje dhe më pas të vrisnin. Tani, ata të vrasin për para se të të pyesin. Brenda kartelit, vëllezërit kanë eliminuar të vjetrit, duke ju kundërvën atyre për të rrëmbyer mantelin e të atit. Kanë eliminuar madje edhe kraun e djathtë të vetë El Chapos, Damasco López, si pas burimeve meksikane dhe amerikane të sigurisë. Por këta bos të rinj kanë ndërtuar edhe një reputacion si biznesmen të mbret. Ata kanë ndihmuar në transformimin e Meksikës nga një vend tranzit për fentanilin e prodhuar në Kinë, në një qendër të madhe e prodhimit, thonë 10 zyrtarë amerikanë dhe burime nga DEA. Për ta bërë këtë sipas tyre, Los Chapitos ndërtuan një rrjet klandestin laboratorësh nëpër Sinaloa dhe rritën kontrabandën e kimikateve të nevojshme nga Kina. Fitimet kanë qenë astronomike. Karteli mund të kthejë kimikate me vlerë $800 në pilula fentanili apo në pudër që kushtojnë deri në $640,000, thuhet në një prej padive të ngritura në prill, e hartuar kjo në distriktin jugor të New Yorkut. Këto para, sipas prokurorëve amerikan, kanë financuar një ark lufte të përdorur nga vëllezërit për të blerë politikanë dhe policë, si edhe kanë financuar një ushtri në rritje vrasësish me pagesë që mbrojnë interesat e tyre. Ndërkohë pasojat në rrugët amerikane kanë qenë shkatrimtare. Një amerikan vdes nga overdoza e fentanilit thuajse çdo 8 minuta, thotë zëvendës prokuroria e përgjithshme amerikane Liza O'Monaco në një konferencë për shtyp. Vdekjet nga overdoza në SBA, pjesë dërmuese të cilave nga fentanili, u rritën në afro 107,000 në 2021-shin. Ngritja e Los Chapitos, thonë zyrtarët amerikan dhe meksikan, ka koinciduar edhe me vendimin e López Obrador për të hequr dorë nga politikat agresive antidrog të paraardhësve të tij. Pasi mori detyrën në dhjetor 2018, López Obrador ristrukturoi forcat meksikane të sigurisë duke eliminuar ekipet që më herët ishin në vijën e parë përballë karteleve, thanë burimet amerikane dhe meksikane të sigurisë.
Ata po ashtu thanë se presidenti reduktoi bashkëpunimin e sigurisë me SBA-n dhe shmangu në një mas të madhe strategjinë që i mundsoi administratave të mëparshme të arrestonin El Chapo-n dhe trafikantë të tjerë të profilit të lartë. Në vend të kësaj, presidenti premtoi se do të përqendrohej tek programet sociale për të luftuar krimin dhe dhunën që në rrënjë, një politikë që u quajt abrazos, no balazos, ose ndryshe, përqafime, jo plumba. Presidenca e Meksikës nuk ka bërë komente për qëndrimin e López Obrador për luftën ndaj krimit. Ai në mënyrë të përsëritur ka folur për strategjinë e tij në vizita të shumta në Sinaloa. Asgjë nuk mund të zgjidhet me forcë, nuk mund të shuani zjarrin me zjarr, tha López Obrador banorëve të Sinaloas në 2019. Mbështetësit e tij analizojnë ndërkohë se vrasjet në shkallë vendi janë stabilizuar që kur ai mori pushtetin. Kritikët, në anën tjetër, thonë se numri i vrasjeve më shumë se 30.000 në një vit mbetet jashtëzakonisht i lartë dhe se prodhimet e trafikimit i drogës në SBA është rritur. Ushtria e Meksikës më në fund mundi ta kapte Ovidio Guzmanin, më herët këtë vit, duke dërguar me qindra trupa në një aksion në një prej shtëpive të tyre në Sinaloa rurale. Ai tani është në një burg të sigurisë maksimale afër qytetit të Meksikës, por ai arrestim kishte të bënte më shumë me ushtrinë që u përpoq të vendoste në vend prestigjin e saj të dëmtuar e nuk ishte një ndryshim në mënyrën e mendimit të López Obrador. Të paktën kështu e shohin zyrtarët amerikan. Lidhjet e sigurisë mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Meksikës duket sikur kanë ngrirë. López Obrador i quajti akuzat e fundit të SBA-s mbi 4 Guzman të rinj, një ndërhyrje abuzive dhe arrogante që nuk duhet të pranohet në asnjë rrethan. Lideri meksikan tha se çështja ishte ngritur nga agjentët e DEA-s që operojnë në Meksik dhe këtë ai e konsideroi si shkelje sovraniteti. Pavarësisht se nuk e ka dëbuar agjencinë nga vendi, operacionet e DEA-s në Meksik janë minimizuar në drejtimin e tij. Meksika në 2021-shën shkriu një njësi elit policie që punon të ngusht me DEA-n prej çerek shekulli, a mendoi një ligj për sigurinë kombëtare që e bënte më të vështirë operimin e agjentëve të huaj brenda Meksikës dhe ngadalsoi dhënien e vizave për agjentët e DEA-s. Këto masa u konsideruan gjerësisht si hakmarrje për arrestimin në 2020-ën të ish-ministrit meksikan të mbrojtjes, Salvador Cienfuegos në Los Angeles në akuzat për trafik droge. Një lëvizje kjo që zemëroi López Obrador. Prokurorët amerikan më pas hudhën poshtë akuzat duke treguar kështu konsiderat për politikën e jashtme sensitive. Avokatët e Cienfuegos kishin deklaruar më herët se ai nuk kishte i përfshirë në trafik droge. Të lindur në një nga familjet më të jashtëligshme në historinë e Meksikës, pesdjemtë e Guzmanit Edgar Ivan Jesus Alfredo, Joaquin Jr. dhe Ovidio u rritën një luks që dikur ishte i pa imagjinueshëm për babain e tyre, një punëtor ferme i pa arsimuar nga malet e Sinaloas që u bë kreu i një perandorie droge. Në fakt El Chapo thuhet se është baba i 10 fëmijëve, por jo të gjitha ata janë të njohur apo të përfshirë në trafikun e drogës. Të famshëm në mediat sociale, ata tregonin atje këlyshët e tigrit, që i mbanin si kafshë shtëpiake, makinat Ferrari dhe një Kalashnikov të art në Instagram dhe Twitter. Ato llogari nuk u verifikuan kur nga ato platforma, por analistë media sociale me njohuri mbi komunikimet e karteleve dhe dy burime sigurie, thanë se ata besonin se llogaritë e tyre ishin autentike. Më herët perceptimi i përgjithshëm ishte se Los Chapitos ishin fëmijë të llastuar, thot Mike Vigil, i shefi operacioneve ndërkombëtare të DEA-s. Pas arratisjes së El Chapos së vjetër nga një burg i sigurisë maksimale në 2001-shin, i fshehur mes rrobave të palara, vëllezërit nisën të merreshin më shumë me bizneset e familjes. Edgar hapi rrugën për vëllezërit duke ndërtuar rrjetin e tij të kontakteve dhe duke bërë marrëveshjet e tij të biznesit, por ai u vra në 2008-ën në Culiacan, në një breshëri plumbash, në mesin e luftimeve mes fraksioneve rivale të kartelit Sinaloa. Katër vëllezërit e tjerë të tij mbushën boshllëkun e krijuar.
Duke filluar në 2009 me Jesus Alfredon, vlezrit të gjithë u akuzuan nga autoritetet amerikane me akuzat të shumë fishta për krime mes të cilave dhe pastrim parash, zotrim armësh automatike dhe trafik fentanili, heroine dhe kokaine. Departamenti Amerikan i Shtetit në 2021-shin vendosi 5 milion dollarë shpërblim për kokën e secilit prej tyre, një shifër që më pas u dyfishua për Ivanin dhe Jesus Alfredon, ndërsa DEA krijoi edhe një faqe interneti për të inkurajuar njerëzit që të jepnin informacione për ta. Agjencia në prillë vendosi Ivanin në listën e 10 më të shumë kërkuarve të saj, duke ia bashkangjitur kështu Jesus Alfredos dhe Ismael El Mayo Zambados, një legjend kjo e kartelit Sinaloa dhe ish partner biznesi El Chapos. Washingtoni po ashtu ka mbajtur shënim shkastësin financiare të Los Chapitos. Departamenti Amerikan i Shtetit, në njoftimet e ti për shpërblim në 2021-shin, nënvizonte se Ovidio dhe Joaquin Jr. nisën trafikun e kimikateve nga Argentina në 2008-ën për të kryer eksperimente në Meksik se si të prodhohej metamfetamina. E ndërsa ata ndërtonin ekipin e tyre, vëllezërit hodhën poshtë aksiomën se bosët e Sinaloas ishisnin drogë vetëm të huajve. Los Chapitos nxorrën shpërndarës në çdo qoshe rruge në Culiacán sipas antarëve të kartelit dhe raporteve të mediave meksikane. Në atë që do të ishte një lëvizje pasuese, Ovidio në 2014 nisi të përfshihej në prodhimin e fentanilit në Meksik sipas një prej padive të ngritura muajt e kaluar. Të njëjtin vit, vëllezërit u përballën me një tjetër test. Babai i tyre u arrestua sërish, këtë radhë nga marinësat meksikan që punonin me DEA-n. Djemtë ndihmuan El Chapo edhe një herë të kryente një arratisje të jashtëzakonshme në korrik 2015, duke hapur një tunel të gjatë nga qelia e tij në burgun meksikan deri jashtë, sipas një dëshmie që u dha më vonë në gjyqin ndaj Guzmanit të vjetër në 2019 në New York. Pas arratisjes nga tuneli, autoritetet meksikane mundën të riarrestonin El Chapo në janar 2016. Ai vendosi djemtë e tij në krye të pjesës së tij të perandorisë të trafikut, duke ndezur kështu edhe një përplasje për pushtet me Damasco Lopez, që kishte menaxhuar biznesin gjatë periudhave të mëparshme të burgosjes së bosit. Los Chapitos e vun përfund ekipin e Lopez, duke goditur financat e tij. Afër një dike në Sinaloa, ku dy grupet ndosnin ujin për të ushqyer laboratorit të tyre klandestin, vëllezërit ndërprenë aksesin e Lopez në këtë burim kritik, duke reduktuar kështu kapacitetin e tij prodhues, ndërkohë që mbanin hapur robinetat për veten. Los Chapitos kishin një avantazh ndërsa vazhdonin prodhimin e drogës. Ata kishin para për të paguar vrasës dhe për të bler armë, thot një prej burrave që kishte punuar me njësinë elit të marinës që kishte arrestuar El Chapo në 2016-ën. Përplasja u përshkallëzua në një luftë të vërtetë pas ekstradimit të Guzman në 2017-ën në SBA. Djemtë e El Chapos vendosën në shënjestër 13 policë të Sinaloas, sepse ishin në listën e pagesave të Lopez, sipas prokurorëve dhe oficerëve të policisë në pension në Sinaloa. Edhe dokumentet e ushtrisë dhe inteligjencës konfirmonin të njëjtin version. Policia në Sinaloa sidoqoftë nuk reagoi ndaj pretendimeve se oficerët e vrarë kishin lidhje me Lopez. Një nga padite ngritura në SBA, e zbuluar pak muaj më parë, ofronte një tjetër imazh të dhunës arkitektuar nga Los Chapitos. Vrasësit e tyre rrëmbyen dy zyrtarë nga zyra e prokurorit përgjithshëm federal në 2017-ën, duke i torturuar me hapë severe që i angulnin në muskuj dhe më pas e tërhiqnin, e duke u vendosur speca djegës në plagët e hapura dhe në hund. Ivani jepte fund viktimave me plumba, ndërsa Jesus Alfredo i qëllonte me groshte në fytyrë, thuaj në padi, ku po ashtu nënvizohi se dy vëllezërit kishin vrarë madje disa armiq, duke u ahedhur ata të gjallë tikrave që mbani në fermat e tyre. Në letrën e tyre publike, vëllezërit Guzman mohuan të kenë vrarë apo torturuar zyrtarët, si edhe të kishin hedhur njerëz të gjallë në kthetrat e tigrave. Një tigër mund të vrasë një person, por a e ha atë? Ne nuk kemi dhe as nuk kemi patur kur tigra, shkruanin ata. Përfundimisht Los Chapitos e fituan betejën me Lopezin, i cili u arrestua në qytetin e Meksikës në 2017 nga ushtria meksikane e më pas u ekstradua në SBA.
Një dëshmitar kryesor i prokurorisë në gjyqin e El Chapos në 2019-ën, Lopez, mori po ashtu dënim me burg të përjetshëm për trafik droge, që sidoqoftë u reduktua për shkak të bashkëpunimit. Në 2021-shin emri i tij u zhduk nga regjistri publik i Byrosë Federale të Burgjeve, duke ndezur spekulimet në media se ai kishte hyrë në programin e mbrojtjes të dëshmitarve. Lopez, përmes avokatit të tij, refuzoi të bënte komente. Në bastionin e tyre në Kuliakan, ndërkohë vëllezërit forconin akoma më tej pozitat e tyre në tregun lokal të drogës. Jesus, një operator i pavarur në Kuliakan, që dërgonte fentanil dhe heroin me anije në SBA me ndihmën e kartelit, thoshte se njerëz të armatosur që punonin për Los Chapitos i kishin thënë shitësve në rrugë se ata duhet të blinin produktin nga fraksioni i tyre i kartelit dhe vetëm nga ai, në mënyrë që të përfitonin mbrojtje. Ai tha se disa miq dhe pjesëtarë të familjes që kishin vonuar bashkëpunimin ishin rrëmbyer dhe ishin rrahur. Los Chapitos e bën të qartë kështu se tani tregu i përkiste atyre, thot Jesus. Më 1 dhjetor 2018, Lopez Obrador mori pushtetin pasi fitoi zgjedhjet presidenciale në Meksik. Brenda disa muajsh, anëtarët e UNOPES, njësisë elit të forcave speciale që kishte ndjekur El Chapon dhe trafikantët e tjerë, u urdhëruan nga drejtuesit që të iknin nga Sinaloa dhe të mbyllnin bazat e tyre atje. Në tetor 2019 erdhi dhe arrestimi i parë i Ovidio Guzmanit nga ushtria meksikane në Culiacán. Duke kujtuar atë ditë, dy pjesëtarë të kartelit Sinaloa thonë se brenda pak minutash u shpërnda lajmi se bosi kishte rënë. Qindra anëtarë të kartelit, armatosur me armë të sofistikuara, mbritën në vend ngjarje, duke qelluar mbi trupat qeveritare dhe duke bllokuar rrugët e qytetit për t'i izoluar ata. Ata po ashtu rrëmbyen 8 ushtarë dhe rrethuan një bazë ushtarake ku bashkëshortet dhe fëmijët e ushtarëve meksikan jetonin. E me të shtënat e armëve që nuk ndaleshin, trupat meksikane të rrethuara e vendosën Ovidion në telefon me të vëllain Ivan në një përpjekje për t'i detyruar Los Chapitos të tërheqin njerëzit e armatosur. Thuaj atyre të tërhiqen, nuk dua kaos, thot Ovidio, me disa imazhe të publikuara nga qeveria meksikane. Nuk ka asnjë shans, ne po vim për të shpëtuar, i përgjigjet Ivani. Hey, Ovidio, páralo. Hey, ya no quiero caer al madre, por favor. Disa orë më vonë, me Culiacanin që ishte kthyer në një zonë lufte dhe me skena tronditëse që transmetoheshin në të gjithë globin, Lopez Obrador urdhëroi ushtrinë që ta linte të lirë Ovidion. Ajo ditë terrori shokoi banorët e Sinaloas, marrëdhënia e të cilëve me kartelin është ndër likuar. Vetë El Chapo kishte reputacionin e të qenit i pamëshirshëm me ata që guxonin të dilnin përballë. Përvendësit thonin se ai u gjente atyre punë, ndihmonte dhe i garantonte siguri, duke ndëshkuar ata që tentonin të përfitonin në kurriz të komuniteteve të varfra. Kjo ishte hera e parë që ne pam kartelin Sinaloa të përdorte fuqinë e zjarrit për të shkaktuar kaos dhe frikë në përpjekje për të arritur qëllimin e tyre, thot Adrian Lopez, botues i gazetës Noroeste të Sinaloas. Për vëllezërit kjo ishte një pikë kthese. Ushtria e Meksikës dhe presidenti i vendit ishin thyer përpara tyre në sytë të gjithë botës. Ky rast tregoi se kush e ka pushtetin, thot një antar i kartelit. Sidoqoftë ata tentuan të përmirësonin imazhin e tyre publik. Një përpjekje e tillë joshje ja u pa në dhjetor 2020 në San Diego, një fshat rreth 60 kilometra në jug të Culiacanit, që është edhe vendlindje e disa vrasësve të kartelit. Atje Los Chapitos organizuan një koncert dhe një lotari, çmimet e të cilës përfshinin makina të reja, lavatrice dhe frigorifer, të gjithë me ngjitës në të cilët ishin vendosur inicialet e El Chapos, YGL, Joaquin Guzman Loera. Gjatë izolimeve të pandemisë të koronavirusit, vëllezërit nisën të shpërndanin pako me ushqime dhe ndërtuan një shkollë në Sinaloa në rurale. Por ashtu si i ati Los Chapitos ishin biznesmen të dhunshëm të fokusuar tek prodhimi dhe trafiku i drogës.
Një ushtari i kartelit i quaj Guero i shoqëroi gazetarët e Reutersit vitin e kaluar në një shtëpi të sigurt në skajet e Kuljakanit. Atje dy të rinj me doreza kirurgjikale ishin ulur mbi një tryezë dhe mbushnin kapsula transparente me një pluhur të bardhë. Këta ishin kampion metamfetamine për një klient të ri. Ndërsa prodhimi i fentanilit dhe metamfetaminës u rrit, konfiskimet e SBA-s po ashtu u shtuan shumë. 6.347 kg fentanilu kapën vetëm në kufirin SBA Meksik në vitin fiskal që u mbyll më 30 shtator 2022, 400% më shumë se sasia e konfiskuar për shembull në 2019-ën. Ndërsa brenda Meksikës, ushtria kishte shumë telashe. Në janar të këtij viti, ushtria i tha Lopez Obrador se kishte planifikuar një operacion shumë sekret për të kapur Ovidion sërish. Presidenti miratoi misionin, por nuk u informua për datën dhe kohën. E ndërsa qendra ushtarë rrethuan fermën e Ovidios në Sinaloan rurale, pak para agimit nisi sulme, me një helikopter që godiste nga ajri shënjestrat. Njerëz të armatosur të kartelit u tërbuan sërish, duke u vënë zjarrin makinave, duke bllokuar rrugë, duke detyruar edhe aeroportin e Kuljakanit të mbyllej, pasi qelluan me armë një avion pasagjerësh. Por vrasësit ishin vënë tashmë. Një helikopter ushtarak e kishte nxjerrë Ovidion nga Sinaloa. Pavarësisht kësaj goditjeje për kartelin Sinaloa, fentanili vazhdon të rrjedh lum drejt veriut. Në shkurt dhe në mars, agjentët kufitar amerikan konfiskuan 2.326 kg fentanil, në dy prej konfiskimeve më të mëdha të regjistruara ndonjëherë.